Ndërtimi është një sektor që njeh vetëm rritje dhe rekorde të reja në një vend të varfër si Shqipëria, që po braktiset ditë ditës. Brenda këtij aktivitetit madh, që nuk justifikohet me të ardhurat e shqiptarëve, shihet një veprimtari gjigande e pastrimit parave. Raportet ndërkombëtare zbulojnë se në 4 vite, në sektorin e ndërtimit janë pastruar rreth 1.6 miliard euro parat pista. Vetëm gjatë tetorit 2022, qarkulluan jashtë sistemit bankar rreth 380 miliard lek, ku një pjesë dërmuese e parasë së padeklaruar ka financuar ndërtimet. Abuzimet me kleringun dhe skema e madhe e evazionit fiskal që fshihet pas kësaj veprimtarie. Shqiptarët e kanë në kulturën dhe traditën e tyre të punojnë gjithë jetën për të siguruar pronësinë e një shtëpie. Banesa konsiderohet shpesh si trofeu i jetës. Paradoksalisht, 3 dekada e eksodi pandalshëm i shqiptarëve nuk e ka frenuar as pak ndërtimin e godinave të reja. Përkundrazi, në Shqipëri, ndërtimi mbetet i vetmi sektor që nuk njeh krizë, por vetëm rritje vit pas viti. Pas bujqësisë, ndërtimi konsiderohet si sektori me kontributin më të lartë në ekonominë e brishtë shqiptare. Aty, notojnë dhe vije në shina të pastra qarkullimi, edhe paratë e botës së krimit. Është interesante të analizohet se si në Shqipëri, pavarësisht bumit të ndërtimeve të reja, çmimet njohin vetëm rritje dhe kërkesa nuk ndalet. Kjo bie në kontradikt të fortë me shpopullimin dhe pamundësinë e një familje normale shqiptare për të blerë një apartament me çmimet që njohin rekorde të reja ditës. Transakcione pasuritë e paluajshme së bashku me ndërtimin duhet të jenë diku tek 27% në të gjithë produktin e brendshëm bruto dhe 35% të normës së rritjes së produktit brendshëm bruto gjatë 2021-shit. 2019, 2020, 2021 ka njohur rritje me 4, 7 deri në 12% si treg i transakcioneve pasuritë e paluajshme. Dhe vazhdon është ky trend edhe gjatë 2022-shit. Në Shqipëri, çmimet janë në rritje konstante, disa vite më pak, disa vite më shumë, për të paktën 12 vite të fundit. Si i tillë nuk është diçka u ndihmua nga kriza, por nuk është diçka e re për tregun shqiptar. Kjo shpjegohet nga ekspertët me 2 faktorë: blerjen nga shtetas tuaj rezident dhe jo rezident, emigrant, si dhe qarkullimin e parave të pista. Nga statistikat që ne kemi, në portofolin që ne menaxhojmë, si sektori ndërmjetësve të pasurive paluajshme, po flasim për rreth 20% të tregut, 70% e klientelës tonë, e konsumatorëve tanë, janë konsumatorë të cilët financohen nga sektori bankar. Pra janë familje të cilët i drejtohen sektori bankar. Në këtë moment, tregu dominohet nga investitorët. Persona që po blejnë shtëpinë e dytë, shtëpinë e tretë, ndonjëherë të katërt dhe të pestën, me qëllimin për dhënie me qira afat shkurtër dhe afat gjatë. Më pak, çifte të reja ose persona që pandemia ju vuri në dukje që prona në cilën ata jetojnë nuk i plotëson kushtet. Referuar listës së çmimeve kombëtare të referencës, në Tiranë, ku është përqendruar edhe popullsia më e madhe në vend, zona më e shtrenjtë mbetet ajo e ish bllokut me 190.000 lek metri katror. Por çmimi real i shitjes shpesh shkon shumë tepër se kaq. Shoqata kombëtare e pasurive të paluajshme bën një tablo të çmimeve minimale, mesatare dhe maksimale sipas zonave. Për vitin 2021, ndërtimet që janë bërë para 2015-s janë shitur sipas zonave në Tiranë, me çmime nga 700 deri në 2500 euro metri katror. Ndërtesat e reja që janë bërë pas 2015-s janë shitur vitin e fundit nga 850 deri 3500 euro metri katror. Në qendër të Tiranës, ka edhe ndërtesa elitare, që shkojnë deri në 5.000 euro metri katror. Aktiviteti i ndërtimit pati një rritje me 10.66% në 3 mujorin e 3 të vitit 2022, krahasuar kjo me të njëjtën periudhë të vitit paraardhës. Pra të njëjtën periudhë, edhe pasuritë e paluajshme
patën një rritje me 13.84%. Çuditërisht, sektori ndërtimi dhe pasurive të paluajtshme kanë mbetur stoik përballë krizave që kanë prodhuar tërmeti, pandemia dhe lufta në Ukrainë. Pasoja që ndihet sot është rritja e çmimeve të pasurive të paluajtshme. Sipas të dhënave më të fundit të Bankës së Shqipërisë, indeksi Fisher i çmimit të banesave u rrit në rang vendi në 6 mujorin e parë të vitit 2022 me 28.4%, ndaj 6 mujorit më parshëm dhe me 39.2% në terma vjetor. Indeksi i çmimit për Tiranën u rrit me 28.5% ndaj periudhës paraardhëse dhe me 39.5% ndaj një viti më parë. Për Tiranën, çmimet mesatare janë rritur kryesisht në zonat qendrore dhe periferike, në të cilat është raportuar edhe numri më i lartë i shitjeve gjatë periudhës. Në Tiranë çmimet mesatare përllogaritet në 1.143 euro metri katror me një rritje prej 3.2% në krahasim me 2021-shin. Në zonën brenda Unazës, çmimet kanë arritur mesatarisht në 1.300 euro metri katror. Në zonën e bllokut, çmimet i kanë kaluar 1.600 euro për metër katror. Edhe jashtë zonës së Unazës, mesatarisht një apartament kushton rreth 1.000 euro metri katror. Ndërtuesit evidentojnë se sektori i ndërtimit i ka përjetuar të gjitha krizat, sidomos lufta në Ukrainë ka dhënë efektet më të këqija. Kriza është ndier më shumë në ato kompani që kanë patur kontrata shtetërore. Sepse rritja e çmimeve ishte menjëhershme, duke nisur nga çmimi i karburanteve, hekurit, çimentos, bakrit, aluminit, të cilat natyrisht do të pasqyroheshin në kostot e ndërtimit. Ndërkohë që shumë kompani kishin ofertuar me çmimet e vjetra, me çmimet e parakrizës. Kurse në kontratat me shtetin që ndërtuesit kanë kritikuar sipas tyre, janë të njanshme, nuk kishin parashikuar ndryshimet. Ekspertët e shpjegojnë këtë uri për pasuritë paluajtshme, edhe me akumulimin e nevojës për banesa, pasi në periudhën 2007-2016 në Tiranë, por edhe qytete të tjera, ka patur frenim të ndërtimeve të reja. Po flasim për një kërkesë të akumuluar në 7-8 vite, po flasim për mundësi financiare të krijuara me punë të rregullta, me karrierë të zhvilluar në këto 7-8 vite, e cila do duhet vite të konsumohet si kërkesë. Aq më tepër që edhe ato pak ndërtime që kanë qenë më herë kanë qenë në zona periferike, pra ndërtime që janë vërtet mira, lokacione shumë të mira janë duke ndodhur tani këto vite. Por kush i blen apartamentet në Tiranë, me çmime që shkojnë deri në 3.500 euro metri katror? Blejnë familjet 35 deri në 45 vjeç, pra prindër, burrë gru që kanë familje që janë në këtë grup mosh, njerëz të cilët kanë pasur një lloj stabilitet në vendin e punës dhe që i përqasen shumë kollaj sektorit bankar. Dhe kryesisht zonat më të kërkuara janë zonat të cilat janë në periferi të Tiranës, po themi Fresku dhe Astiri, këto kanë qenë zonat që kanë gjeneruar masivisht transaksione. Në fakt, pavarësisht krizës dhe kërkesë ofertës, duket se çmimet e pasurive të paluajtshme nuk do të ndalin vrapin përgjatë. Në vërejtimin e biznesit që bëhet periodikisht me sipërmarrjet nga Banka e Shqipërisë, kompanitë e ndërtimit u pyetën për pritshmëritë e tyre për çmimet në muajin dhjetor 2022. Nga përgjigjet rezultoi se 32.3% e subjekteve të ndërtimit anketuara mendojnë se çmimet do të rriten. Pra, pritshmëritë për rritjen e çmimeve vijojnë të mbeten të larta. Ndërtuesit citojnë si arsye kryesore për shtrëngtimin e pritshëm rritjen e ndjeshme të çmimit të lëndët e para. Rritja më e madhe ka qenë për ekurin, me 80 deri në 90%. Ekspertët vlerësojnë se kjo rritje reflekton një kosto 30-40 euro më të lartë për metër katror ndërtimi. Rritje të çmimeve ka edhe për materialet e tjera të ndërtimit. Te shtrëngtimi i kostove ka ndikuar edhe rritja e pagave për specialistët dhe punëtorët e ndërtimit, veçanërisht për mungesën e lartë për punonjës në këtë sektor. Prej kohësh, sektori i ndërtimit po vuan mungesë të theksuar për gjetjen e punëtorëve dhe specialistëve. Fenomeni është thelluar që me hapjen e ekonomisë nga pandemia, ku shumë punëtorë shqiptar punojnë me sezone në Kroaci, Itali dhe Gjermani, ku paguhen shumë më tepër se në AD. Nëse vërim të ardhurat e shqiptarëve, të dhënat e Eurostat tregojnë se Shqipëria mbetet e fundit në Europë për të ardhurat për frym për vitin 2021. Të ardhurat për frym në vendin ton janë sa 32% e mesatares europiane.
Bosnia-Hercegovina ka të ardhura për frym sa 33% e mesatares së BE-s, ndërsa Maqedonia e Veriut 42%, Serbia 44%, kurse rekordin në rajon e mban Malizi me 47%. Edhe për konsumin individual për frym, që mat fuqi mbledhse të qytetarëve të një vendi dhe mirëqenien materiale të tyre, sërish Shqipëria është e fundit me 39% të mesatares europiane. Bosnia e ka këtë tregues 41%, Maqedonia e Veriut 49%, Serbia 52% dhe Malizi 60%. Paga mesatare bruto e përllogaritur në Shqipëri është 59 presje 565 lek. Kjo tingëllon si një mision i pamundur për një familje shqiptare që mund jetë pronari e një apartamenti. Më shumë se 2/3 e të punësuarve në vendin tonë, referuar të dhënave të bëra publike të prillit 2021, paguhen në pagën mesatare bruto. Vetëm 32% e të punësuarve paguhen mbi pagën mesatare bruto. Pothuajse 38% e të punësuarve paguhen me rrogë minimale. Ata me pagë mbi 100.000 lekë në muaj janë jo më shumë se 7% e totalit. Shtresa më e mirë paguar, ata me një pagë mbi 1 milion lekë në muaj, përbën vetëm 0.06% të totalit. Pavarësisht pagave të vogla të shqiptarëve, në 5 vitet e fundit nuk ka apartamente stok. Pavarësisht edhe pse të shitur, në shumë prej tyre nuk banon njeri. Janë bosh. Nga pikpamja e kërkesës, ka ndodhur fenomeni ku janë pompuar para me origjinë informale dhe kriminale, dihet për një numër arsyesh që lidhen me dobësitë që shfaq sistemi, me tolerancën që shfaq qeverisja dhe agjencitë disbatuese, dhe njëkohësisht kjo do thotë që ka ndryshuar dhe struktura e kërkesës konsumatore. Ekspertët vlerësojnë se një familje shqiptare i duhen 50 deri në 60 vjet për të blerë një shtëpi, ndërkohë në Zvicër duhen 11 vjet. Sipas Numbeos, Tirana konsiderohet një ndër qytetet më të shtrenjta të botës, duke marrë në konsiderat çmimet dhe të ardhurat. Numbeo, një art digjitale që vlerëson dhe krahason nivelin e jetesës së vendeve të gjithë botës, thotë se në Tiranë është më shtrenjtë të jetohet se në gjithë globin, duke marrë parasysh të ardhurat. Një familje me 4 persona në Shqipëri, sipas Numbeos, i duhen 260 presje 819 lek pa qiran për të kaluar muajin. Krahasuar me Shkupin në Maqedoninë e Veriut, një familje shqiptare i duhen gati 30% më shumë para për të jetuar në një muaj. Tabloja duket qartë se blerësit e vërtet nuk janë familjet normale shqiptare. Brenda këtij tregu të madh, fshihet një aktivitet i madh informaliteti dhe pastrimi parash. Nuk janë ma emigrantët që vazhdojnë e blejnë, përkundër një pjesë për tyre rezulton që kërkojnë të prishin kontrata dhe nuk janë gjendë të vazhdojnë me pagimin e kësteve të prapambetura, por janë segmentet caktuara të biznesit që kërkojnë të përmirësojnë cilësisht jetesën e tyre dhe eksponentë që vinë nga bota në ndeshme aktiviteteve të palishme. Këtë e vërtetojnë edhe raportet kombëtare ndërkombëtare si Manival dhe Drejtoria e Përgjithshme e Parandalimit të Pastrimit të Parave. Sipas Drejtorisë së Përgjithshme të Parandalimit të Pastrimit të Parave, rezulton se vazhdojnë të mbizotrojnë raportimet e sistemit bankar, të cilat për vitin 2021 përbëjnë 46% të numrit total të radh, formulari i raportimit të aktivitetit të dyshimt, e ndjekur nga raportimet nga subjektet noter me 30% dhe institucionet financiare për transferimin e paras me 18%. Viti 2021 shënon rritje me 50% të radhë të dërguara nga subjektet noter dhe një rritje lehtë nga subjektet banka, ndërsa te subjektet e tjera vjet re e njëjta tendencë. Sipas raportit e dërguar nga radhë, përgjithsisht vazhdojnë të mbizotrojnë tipologjitë që lidhen me blerje të pasurive të paluajtshme apo të luajtshme me burim të panjohur të fondeve, transferta të dyshimta apo me anomali të dukshme, veprime nga persona të dyshuar si të përfshirë në veprimtari kriminale të mëparshme, huamarrje, sponsorizime, dhurime për nga të tretë që në dukje janë fiktive, depozitime me para në dorë me burim të pajustifikuar të ardhurash, transaksione të pambështetura me dokumentacion apo të dhëna të tjera të besueshme mes personash juridik, veprime, transaksione, investime të dyshimta nga persona të lidhur politikisht apo persona të lidhur me ta.
Shqipëria është një ndër vendet me qarkullimin më të madh të paras jashtë sistemit bankar në Evropë. Gati 380 miliard lek kanë qarkulluar vetëm gjatë tetorit 2022 jashtë sistemit bankar. Kjo shifër përbën nivelin më të lartë paras informale që nga 2013-a, kur Banka e Shqipërisë ka nisur të masë këtë fenomen. Nuk ka një vlerësim se si janë të ndara këto para, por ekspertët vlerësojnë që parat jashtë banke mund të jenë kryesisht parakrimi, evazioni dhe korrupsioni. Në një nivel të ulët, aty përfshihen edhe parat të ndershme, por që qytetarët nuk duan t'i deklarojnë. Zotëruesit e këtyre shumave të konsiderueshme përpiqen t'i pastrojnë në sektor të ndryshëm ose presin të amnistohen nga qeveria. Raportet periodike ndërkombëtare kanë vënë theksin ndër vite se sektori i ndërtimit është sektori më i preferuar në Shqipëri për pastrimin e parave. Gjatë 2022, tregu i pasurive të paluajshme ishte 1.1 miliard euro me 17% rritje nga 2021, sipas të dhënave të Narea, shoqata kombëtare shqiptare pasurive të paluajshme. Segmentet caktuara të biznesit për shkak të nevojës së ngutshme për shumë të mëdha parashe të tjerë kanë qenë detyruar të bëjnë marrëveshje, të bëjnë martesa financiare me parat me origjinë të palishme për shkak të tolerancës së shtuar të agjensive lizbatuese. Jashtë kamerave, noterë të ndryshëm të kontaktuar nga Inside Story konfirmojnë penetrimin e fortë të parave të pista në sektorin e ndërtimit. Ata shpjegojnë se shpesh persona me para të padeklaruara të fituara me aktivitetet jashtëligjshme kërkojnë bizneset e noterët për të investuar përqindje të caktuara. Ndërtuesit mendojnë se komisionet rëndojnë biznesin dhe krijojnë kosto klientit. Kur merret leje ndërtimit, ndërtuesi ka derdhur taksën 11%, taksën në infrastrukturë dhe 3% atë për të pastrehet. Shtoj këtyre normat e kredis dhe garancitë bankare e që janë të përballueshme, ndërtuesit pranojnë se do drejtohen diku. Ndryshimet e shpeshta të pronësisë, ndryshimi i investitorit mbas marrjes së lejes, format e tjera, përfshirja formale e qytetarëve të huaj pa ndonjë investigim me radhë e kanë shndruar Tiranën dhe Bregdetin e Shqipërisë si një mundësi ku parat kësaj natyre depërtojnë më lirisht se sa në fusha tjera të aktivitetit ekonomik në vend. Manival është një mekanizëm i Komisionit Evropian që bën vlerësimin e riskut të pastrimit të parave. Në raportin e publikuar së fundmi për vitin 2021, u ndal edhe në mbarvajtjen e përgjithshme të vendeve që janë në monitorim të zgjeruar, ku bën pjesë edhe Shqipëria. Konkluzionet e raportit citojnë se vendi ynë nuk ka përmirësuar në mënyrë të konsiderueshme masat për të luftuar pastrimin e parave dhe financimin e terrorizmit në përputhje me rekomandimet. Ndër të tjera, raporti analizoi standardet e reja ndërkombëtare të aplikuara për asetet virtuale, duke përfshirë kriptovalutat dhe ofruesit e këtyre aseteve. Manival vendosi që Shqipëria të mbetet në monitorim të zgjeruar dhe të raportojë më tej mbi progresin e mëtejshëm për të forcuar zbatimin e masave mbi pastrimin e parave dhe luftës ndaj terrorizmit në baza vjetore. Ka një handicap të pashpjegueshëm në terma ekonomik dhe kjo sigurisht ngre pikpyetje në lidhje me se çfarë burimish të ardhurash janë këto para të cilat investohen në ekonominë shqiptare. Ajo që vjet re në qytetet kryesore të Shqipërisë është që ka një shtim të madh të ndërtimeve dhe një rritje të kërkesës që nuk i përgjigjet normave të fitimit që kanë shtetasit shqiptar. Inside Story bëri një vëzhgim në lagjet e Tiranës, aty ku ndërtohet apo edhe sapo kanë përfunduar pallatet e banimit. Rezulton se në masën 80% apartamentet janë të shitura që në ndërtim. Ajo që na thanë ishte se një familje apo një individ nuk blen më një, por 2, 3 apo 4 apartamente. Nga investigimi ka 2 aktorë që po investojnë sot në Shqipëri, janë aktorë të cilët po shikojnë Shqipërinë pra nga diaspora si vend pikë turistike. Në këtë lloj aktorësh janë ata cilët janë bashkëpronar në tokë, por jetojnë jashtë shtetit dhe ata kërkojnë të blejnë një sasi apartamentesh për t'i dhënë ato me qira në formë Airbnb apo të t'japin me qira. Pra tregu i qiradhënies. Ndërkohë shohim dhe shumë shtete të huaj që kanë filluar investojnë në këtë drejtim. Megjithatë nuk mund të themi dot që këta janë zënë një pjesë të luanit.
Pjesa tjetër, pastaj që është shqetësimi jonë kryesor, është ajo para e cila është e padeklaruar, para që vjen nga krimi organizuar, por dhe nga korrupsioni, e cila investohet në ndërtim. Edhe raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit vërente për vitin 2021 se Shqipëria është ekspozuar ndaj pastrimit të parave që burojnë nga veprimtari kriminale. Sipas raportit, këto para kontribojnë edhe në rritjen e korrupsionit në vend. Trafikimi i lëndëve narkotike dhe aktivitetet e tjera të krimit të organizuar, përfshirë trafikun e qenieve njerëzore, apo edhe evazioni fiskal, konsiderohen si burimet kryesore të parave të pista. Raporti vërente se sektori i ndërtimit, ai i pronave të paluajshme dhe përfshirja në sipërmarrje, janë mes metodave më të përhapura të pastrimit të të ardhurave të palishme. Por si ndërtohet skema e pastrimit të parave në sektorin e ndërtimit? Le të ndalemi në një rast konkret, të zbuluar nga raporti drejtorisë kundër pastrimit të parave. Shtetas A, shtetas shqiptar, është kthyer në Shqipëri pas një qëndrimi të gjatë në një shtet Amerikës së Jugut, ku ishte i përfshirë në trafikimin e lëndëve narkotike. Ky shtetas regjistroi në Shqipëri shoqërinë tregtare DEF me fushë veprimtarie, import-eksport të mallrave të ndryshëm, duke deklaruar se mallrat do të importoheshin nga vendi ku kishte qëndruar prej shumë vitesh. Për zhvillimin e kësaj veprimtarie tregtare, shtetas A mori uar shumën prej 300.000 euro nga shtetas B, për të cilin u zbuluan gjetje negative për përfshirje në veprën penale të mashtrimit. Nga verifikimet e kryera, shtetas A kishte lidhur disa kontrata për investime në pasuri të paluajshme dhe një marrëveshje ndërmjetësimi me shtetas X për shitjet e pasurive të paluajshme të kësaj të fundit. Nga marrëveshja, shtetas A do të përfitonte një shumë të konsiderueshme fondesh nga roli i tij si ndërmjetës. Në lidhje me shtetas X, rezultoi të jetë bashkëshortja e shtetasit të quajtur Y, ku për këtë të fundit disponohen sërish të dhëna për përfshirje në veprimtari kriminale. Nga analiza e veprimtarisë së shtetas X, u konstatuan disa anomali. Ajo kishte përfituar ndërmjet dhurimit një pasuri të paluajshme me vlerë të lartë tregu në pronësi të disa shtetasve, familjar midis tyre. Prona ndodhej në një njësi vendore, ku administratorja ishte shtetësja C, e cila lëshoi vërtetimin përkatës për të mundësuar tjetërsimin e pronës. Kjo shtetase rezultoi lidhje afërt familjare me shtetasin Y, bashkëshorti i shtetases X, e cila ishte ndërmjetësja e kontratës fillestare të investimit të parave të pista. Pra gjithçka është e organizuar mes një rrethi njerëzish me lidhje të afërta që bëjnë transaksion pas transaksioni për të humbur gjurmët dhe për të bërë të duket gjithçka normale. Shtetësja X rezulton se ka kryer disa transaksione të njëpasnjëshme të shitblerjes së pasurive të paluajshme, kundrejt palëve, për të cilat ka dyshime për përfshirje në veprimtari kriminale. Këtu renditen një sër komponentësh që çojnë hetuesit drejt zbardhjes së skemës. Nga regjistrimi i një aktiviteti tregtar nga persona të përfshirë në trafikimin e drogës, te transaksionet, dhurimet e pronave me vlerë të lartë dhe ndërmjetësimet nga njerëz që lidhin fijet. Tipologji të ngjashme rastesh konkrete janë denoncuar në prokurori nga Drejtoria e Përgjithshme e Parandalimit të Parave. Referuar të dhënave të gjykatës së rrethit Tiranë për periudhën 2018-2022, rezulton të jenë dhënë gjithsej 11 vendime penale që lidhen me veprën e pastrimi produkteve të veprës penale. 7 prej tyre janë vendime për deklarimin fajtor të pandehurve dhe 4 janë vendime për shpalljen të pafajshëm të pandehurve. Nga vendimet që disponon Inside Story, të pandehurit janë persona me rekorde kriminale dhe jashtë vendit, pjesëtar të grupeve kriminale dhe ushtrues të trafiqeve të ndryshëm, të cilët janë përpjekur të pastrojnë parat në Shqipëri përmes blerjes së pasurive të paluajshme. Personazhe të tillë në vend i gjen edhe si përmarrës të fuqishëm apo fitues të tenderave publik. Në episodin e datës 13 shtator për Bandat e Fierit, Inside Story zbuloi se si personazhe të rëndësishëm të botës së krimit janë shndruar në ndërtues pallatesh. Rastet e identifikuara janë të shumta. Pak kohë më parë, në Shëngjin, u sekuestruan 3 pallate dhe një hotel, që i përkisnin shtetasit Astrid Nimani, personazh i njohur edhe me disa identitete të tjera. Por në fund, ai arriti të triumfojë në apel, duke i pastruar përfundimisht pasuritë 10 miliona euro, edhe pse dyshohej se ishte burimi veprimtarive të trafikut. Një vit më parë, autoritetet sekuestruan një pallat 10 katësh të ndërtuar nga Bardhok Planaj, një prej të fortëve të Shkodrës, i ekzekutuar në atentat mafioz. Në Tiranë, bëri bujë sekuestrimi një pallati me 32 apartamente në zonën e gjimnazit Petronini Luarasi në Tiranë. Por në fund ata që pësuan ishin qytetarët,
që kishin paguar prej vitesh kostet për blerjen apartamenteve nga ndërtuesi, i vënë në tim për trafik droge. Në Tiranë janë me 10 raste të tilla, por ajo që bie në sy është se nëpër proceset gjyqësore, këta personazhe të proceduar për trafik droge arrin t'i zhbllokojnë pronat duke i pastruar përfundimisht parat. Më të komplikuara janë rastet kur trafikantët financojnë ndërtuesit e njohur me miliona euro kesh. Më pas, atyre ju kthehen apartamente apo njësi përmes akteve të dhurimit apo kontratave të dyshimta me çmime të pajustifikuara. Është një skemë e cila përmban brenda shumë versione të lidhura kryesisht me tendencën për të hyrë si hapa fillestar duke bler ose një kompani komplet e cila është inaktive por është e hapur legale, ose aksionet të një kompanie, ose hapi një kompani të re e cila mund të jetë me një lidhje me persona të tretë, jo familjare domosdoshmërisht, por që ka lidhje me personin i cili zotron parat që të kërkon të pastrojë. Një mënyrë tjetër që Inside Story ka vërejtur është oferta për shitje apartamentesh me para kesh. Kjo ofertë gjendet rëndom në sitet e internetit, por duket se askush nga institucionet shtetërore nuk shqetësohet. Aty nuk kemi vetëm dyshime për pastrim parash, por edhe evazion fiskal. Mendi që dalin në treg, këta persona jo se bëhen legal, individët kriminal, të korruptuarit, se janë në të njëjtat nivele zbardhje parash, por qëndrojnë në hije, gëzojnë parat duke i marrë nga identiteti atij që luan rolin e biznesmenit apo atë çfarë kanë vendosur ata të kenë si qasje. Ka persona negativ që kanë shfrytzuar momente, kanë shfrytzuar ndoshta edhe ligjin e vlerësimit, por përgjithësimi është diçka që e dëmton si treg. Rreziku më i madh për pastrimin e parave në pasuritë e paluajtshme është toka, pronat mbi të cilat ndërtohen. Procesi i ndërtimit, momenti i aplikimit për leje, momenti i dorëzimit të kontratave sipërmarrjes me pronarët e tokës, është proces goxha i kontrolluar. Ekziston një çudi në tregun e ndërtimit dhe të pasurive të paluajtshme në Shqipëri, që nuk shkon në sinkron me logjikën ekonomike. Nga njëra anë shqiptarët nuk munden të blejnë shtëpi për shkak të mungesës së të ardhurave. Në të njëjtën kohë, çmimet e banesave njojnë rritje dhe kërkesa nuk ndalet. Ndërkohë, bankat kanë zgjeruar portofolin e kredive hipotekore. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë për një trend rritjes të kredive hipotekore që nga viti 2017. Bankat e nivelit të dytë kanë financuar për pasuritë paluajtshme si korporata jo financiare, ashtu edhe individët. Para bankat janë në efektin e krizës dhe kërkojnë konsumatorë dhe sa më të sigurt, edhe pse kanë shtrënguar rregullat e kredidhënies. Pavarësisht kësaj, janë një kategori nënpunësish publik në nivele drejtuese, të cilët disa për shkak të pagës së rritur dhe ndoshta pjesa më e madhe atyre që aplikojnë, padashti paragjykojmë, janë dhe që përfitojnë për shkak të pozitës shoqërore në hierarkinë e administratës. Kemi të bëjmë me noter prapë të korruptuar, të cilët dhe deklarojnë, kemi të bëjmë me një sistem bankar i cili ka mundësi për të pastruar para, për arsye se në gjithë botën bankat nuk janë ai ëngjëll i mbrojtësi parave, por bëjnë pastrim, pra nuk kërkohet burimi parave e të tjera, apo tolerohen momentet të caktuara. Ose ka kamuflim të transaksioneve për ta pastruar burimin derisa vjen te bankat shqiptare. Ekspertët vlerësojnë se dhe përmes procesit të rivlerësimit ka ndodhur pastrimi i parave. Përfaqësuesit e tregut imobiliar theksojnë se në vitet që është vendosur rivlerësimi nga qeveria, ka pasur bum transaksione shitblerje në treg. Rivlerësimi është ndërmarrë si një mënyrë që tenton të sjellë në parametrat e ligjit ato fshehje fitimesh që kanë bërë ndërtuesit në kohën kur janë ndërtuar objektet që rivlerësohen, por në të njëjtën kohë ka ushqyer shpresën për amnistie. Dhe njëkohësisht ngjall shpresë tek kategoritë e tjera që i disponojnë kapitalet, kursimet, i disponojnë pasuritë e patundshme me para me origjinë kriminale. Në gjithë të treg i cili është rëndom i pa kontrolluar nga autoritetet përkatëse, ka momente të tilla që ajo vlerë pasurie e cila është në një vlerë minimale, rivlerësohet me qëllime të shumë fishimit paras dhe i shitet po individëve të cilët zotrojnë parat e pista për ta blerë në këto rrugë. Pra, bëhet një lidhje midis shitësit e blerësit në këtë rast me një vlerësim fiktiv të pronës. Por si luftohet problemi? Përdorimi i çmimeve të referencës a priori për zonat kadastrale janë tema të mëdha. Në Tiranë janë
8, 9, disa edhe 10 hektar. Brenda kësaj hapësire të gjitha pasuritë apartament kanë të njëjtin çmim, të gjitha pasuritë dyqan kanë të njëjtin çmim. Kjo e ndihmon aktor negativ të tregut për të realizuar qëllimet e tyre negative. Në fushën e ndërtimit, përveç pastrimit të parave, në nivel të lartë është informaliteti, evazioni dhe korrupsioni, identifikuar edhe nga raportet ndërkombëtare. Ekonomia informale në vend vlerësohet 40% nga matjet e organizatave ndërkombëtare. Ekspertët e fushës në Shqipëri konkludojnë që informaliteti t'i ketë kaluar 50% de facto. Ata vlerësojnë se evazioni kryesisht bëhet përmes kleringut, kur ndërtohen objektet nga firmat e ndërtimit. Në qoftë se një kompani fiton një tender publik dhe ndërton një rrugë, zhavor privat nuk ka. Plana e parë që përdoret për shtruar një rrugë, merret nga lumejt, merret nga malet aty ku është e përshtatshme. Detyrimisht që këto para vërtet fitohen me tender, por duhet i kthehesh në buxhetin e shtetit duke filluar me TVSH-n. Kjo nuk ndodh. Shteti do të kërkonte që të përmbusheshin detyrimet sa i takon materialeve të përdorura dhe shkëmbimi me klering fsheh deri diku burimet e materialeve të përdorura, dhe njëkohësisht punën e gjallë për të cilën nuk paguhen sigurimet shoqërore. Ka padyshim, duke qenë se këta kryejnë punime të fshehta, pra nuk janë të ekspozuara detyrimisht në publik, normal që ka pabarazi apo ka subjekte të tilla që mund të kryejnë evazion. Nga ana tjetër, edhe këta mund të përdoren për qëllime të transaksioneve për shumëfishim të vlerave, duke faturuar më shumë se sa e kanë vlerën e tyre të punës, dhe në këtë mes bëhen pjesë e proceseve. Fondi Monetar Ndërkombëtar publikoi një raport pak kohë më parë, i cili përmban një analizë të sistemit tatimor shqiptar dhe problemeve që ai ka. Sipas raportit, ndërtimi është një sektor me shmangje të mëdha në pagimin e tatimit mbi vlerën e shtuar. Dhe për rrjedhoi, raporti këshillon fokusimin në sektorin e ndërtimit. Kjo nuk ka të bëjë me sektorin e ndërtimit të banesave, sepse tani për tani nuk ka TVSH për shitjen e parë të banesave. Fokusi i raportit qëndron te ndërtimi i objekteve jo rezidenciale, të tilla si rrugë, shkolla apo projektet e rilindjes urbane. Përgjatë viteve të fundit, sektori i ndërtimit ka kaluar një sër problematikash që lidhen me krizat e ndryshme të brendshme dhe të ndikuara nga jashtë. Që nga çmimet e materialeve, taksat e larta, mungesa e theksuar e punëtorëve të tjerë. Por me gjithë problematikat e thelluara, në çdo cep të Shqipërisë, veçanërisht në Tiranë, ndërtimet e objekteve, kryesisht ato të banimit dhe kullat, nuk ndalen. Referuar dëshmive të shumta dhe vëzhgimeve në terren nga Inside Story, rezulton se ka persona që blejnë, jo një, por 2 deri në 3 apartamente, e madje 12 njerësh në të njëjtën godinë të sapo ndërtuar. Ky fenomen vjet re në zonat preferenciale, që quhen elitare, ku çmimi arrin mbi 3.000 euro për metër katror. Të dhënat sugjerojnë se në Tiranë, për periudhën janar-qershor 2022, është dhënë një sipërfaqe prej gati 1.2 milion metra katror, me një rritje prej 45% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rritja ka ardhur nga sipërfaqja e lartë që u dha në 3 mujorin e parë prej 800.000 metra shkatror, ndërsa në 3 mujorin e 2 dhe të tretë, ritmet u ngadalsuan disi. Në 3 mujorin e 3 2022, janë miratuar gjithsej 269 leje ndërtimi për ndërtesa të reja, nga 442 leje të miratuara në 3 mujorin e 3 2021, duke shënuar një rënje prej 39.1%. Sipërfaqja e lejeve të ndërtimit, miratuar për ndërtesa të reja, në 3 mujorin e 3 2022, është 418.685 metër katror nga 564.266 metër katror miratuar në 3 mujorin e 3 2021, duke shënuar një rënje prej 25.8%. Në 3 mujorin e 3 2022, vlera e përafërt e lejeve të ndërtimit, miratuar për ndërtesa dhe punime inxhinerike, është 21.6 miliard lek, nga 22.5 miliard lek miratuar në 3 mujorin e 3 2021, duke shënuar një rënje prej 3.8%. Rritja galopante e numrit të lejeve dhe sipërfaqeve nisi në vitin 2016, pas disa viteve në stagnacion. Sipërfaqja e dhënë e lejeve të ndërtimit vetëm në kryeqytet arriti në vitin 2021, kulmin e 20 viteve të fundit. Por përse ky bum ndërtimesh?
Çfarë vlere të shtuar po i sjell ekonomisë kjo makutëri drejt ndërtimeve? Kjo kërkesë nuk vjen thjesht nga konsumi, vjen për arsye se ka dhe dyndje të parave për të pastruar. Koncepti i vettingut ka hyrë në lojë dhe tashmë nuk janë para vetëm kriminale. Janë dhe para korrupsionit, të cilat me sa duket pas kanë qenë jashtë, siç thuaj, dhe tashmë po hyrë në Shqipëri për të bërë kryesisht në zona rezidenciale të rëndësishme që të kenë dhe vlera të larta që të pastrohen. Dhe na rezulton që rreth 25% e fondeve nuk janë të mbuluara me as me kredi bankare, as me fitimet e mbartura të kompanive të cilat deklarojnë shumë pak, dhe as dhe nga pjesa e fondeve publike që shkojnë për ndërtimin. Sipas të dhënave të Instat, gati 1.5 miliard euro janë shpenzuar çdo vit në Shqipëri për ndërtimin e banesave. Gati 80% e tyre vitet e fundit ka qenë në Tiranë. Të dhënat e Eurostat tregojnë se mesatarja e Bashkimit Evropian për investime totale të brendshme që shkon për banesa është 25%. Ky tregues në Shqipëri është 50%, pra sa dyfishi i BE-s. Sipërfaqja e banesave, sipas lejeve të ndërtimit të miratuara në kryeqytet në vitin 2021, ishte 1.43 milion metra katror, niveli më i lartë historik që nga viti 2005, kur Instat ka nisur të raportojë këto të dhëna sipas qarqeve. Deri në vitin 2011, në kryeqytet, jepeshin mesatarisht 25 deri 40% e sipërfaqes totale për leje ndërtimi. Kurse pas vitit 2017, kur nisi vala e re e ndërtimit, lejet u përqendruan në Tiranë dhe Durrës, ku popullsia është më e madhe. Në këto qytete, blejnë edhe banorë nga zona të tjera të vendit, edhe pse nuk jetojnë aty. Plot 80% të totalit të lejeve janë dhënë në Durrës dhe Tiranë. Modeli territorial, pra i koncentrim braktisjes territorit nga qytetarët, ka impakte në strukturën sociale të vendit, ka impakte edhe në politikën e vendit, ka impakte të forta edhe modelin universitar. Te infrastruktura sociale pa diskutim, ju e dini që Bashkia Tiranë duhet të ndërtojë 17 shkolla, ndërkohë që ne po mbyllim shkolla të tjera në përrethë, kjo ndodh prej vitesh. Pra Bashkia Tiranë ka marrë 60 milionë euro kredi për të ndërtuar 17 shkolla, ndërkohë që shkollat mbyllen në qytete të tjera. Kjo vjen pikërisht eksaktësisht prej zhvendosjes së qytetarëve, prej këtij modeli demografiko-territorial që kemi lejuar në këto vite. Ky sektor ka qenë për herë vetëm në rritje, por deri në vitin 2020, kjo rritje nuk ka pasur mbështetje të madhe nga kredit bankare. Sjellja e bankave ndryshoi pas pandemisë, kur institucionet financiare nisën të financojnë këtë sektor në vlera të konsiderueshme në vitin 2021. Mënyra e financimit pa mbështetjen bankare i çon ekspertët drejt konkluzionit se në ndërtim investohen shumë marramense të krimit të organizuar dhe trafiqeve. Këtë e ka konfirmuar edhe raporti më i fundit i nismës globale kundër krimit të organizuar ndërkufitar. Sipas këtij raporti, ndërtimi është sektori që mban dhe peshën më të madhe në investimin e parave të pista. Të dhënat e raportit tregojnë se 60% e 141 firmave që fituan leje ndërtimi në Tiranë gjatë viteve 2017-2019 nuk ishin të afta financiarisht për të përfunduar investimet e nisura. Raporti zbulon se nisur nga bilancet e kompanive, të ardhurat e tyre ishin minimale dhe nuk ishin prona apo kredi që mund t'i lejonte që të kryenin investime të tilla. Ulëmtimi konkludoi se plot 240 milionë euro që deklaronin kompanit ishin para me preardhje të pisët. Në vitin 2019, u ndërtuan objekte me vlerë 950 milionë euro, ndërkohë që kredia e dhënë për këtë sektor ishte 200 milionë euro. Diferenca është paguar nga blerësit kesh. Sipas raportit, vetëm në Tiranë, për llogaritë mbi 500 milionë euro që janë pastruar nëpërmjet sektorit të pasurive të paluajtshme. Nga viti 2017-2020, mendohet të jenë pastruar 1.6 miliard euro para të pista vetëm në këtë fushë në tërësi. Nëse bëhet një analizë e tillë, natyrshëm lind pyetja se kush i merr lejet e ndërtimit, veçanërisht ato për investime të mëdha. Kujt i shërbejnë kaq shumë ndërtime teksa Shqipëria po shpopullohet? Plot 1.9 milion shqiptar janë larguar nga vendi këto 30 vite. 1.8 milion të tjerë kanë ndryshuar vendbanim dhe kanë lëvizur brenda territorit të Shqipërisë dhe kryesisht janë drejtuar Tiranës dhe Durrësit, ku ekspertët thonë me bindje se jeton gjysma e popullsisë. Kjo duket se shpjegon bumin e ndërtimeve në këto dy qytete. Sipërfaqja e këtyre dy njësive vendore shkon në 2.400 km2, ose 9% e sipërfaqes së të gjithë vendit. Aty jeton mbi 50% e popullsisë së Shqipërisë, ndërkohë që në pjesën tjetër të vendit vjon shpopullimi me ritme të larta.
ky model territorial, i quajtur nga unë koncentrim braktisje e popullsisë, ose i territori nga popullsia, ka impakte të mëdha në shumë sektor të zhvillimit shoqëror dhe kombëtar të vendit. Ka për së pari ndikim në modelin ekonomik të vendit. Ekspertët gjykojnë se në këto 30 vite ka ndodhur një spekulim në kurrizë të territorit të kombit, në kurrizë të pronarëve, duke krijuar një paratreg, por jo treg. Duke qenë se tregu arriti një ngopje, atëre u shpik shitja me clearing. Kryenin punime, si pagesë nuk bëje në cash, në para, për punën e tyre po bëje në sipërfaqe apartamenti. Ka ndodhur një spekulim i vazhdueshëm në kurrizë të dimensionit territorial të kombit, në kurrizë të pronarëve, të kujtdo pronar, ato janë aty, të pashitura, pavarësisht se i bëhet reklam sikur shitjet janë të mëdha ose kërkesa është e madhe. Por sa do të zgjas, ky lloj aktiviteti galopant në ndërtim, që nuk justifikohet me logjikën ekonomike në raport me nivelin ekonomik të shqiptarëve. Ekspertët japin disa zhvillime të pritshme, duke analizuar sektorin në tërësi. Është e sigurt që kriza edhe në tregun imobiliar shqiptar do ndodhi. Fatkeqësia është që do ndodhi shumë e fortë, sepse kemi shumë valë që e shtyn të mos ndodhi kjo. Pra, kemi, si të thua, shumë mënyra se si tregu është manipuluar. Në mënyrë që ajo bumi ose kriza e madhe të ndodhi, mirë po sa më shumë ta shtym në këtë krizë, aq më e madhe, sepse është si puna e balonës, prandaj amerikanët kanë atë shprehjen, i quajnë krizat edhe tullumbace, pikërisht sepse ne jemi duke zgjeruar, duke zmadhuar. Sot ka një shqetësim të madh për injektimin e parave të pista. Pyetja që ngrihet është se si ta reduktojmë këtë fenomen që rrezikon të kriminalizojë ekonominë. Përgjigjja është tek metodat e financimit dhe kontrollit. Përsa kohë që sektori i ndërtimit është i rrezikuar nga paratë informale të ekonomisë gridhet zez, shoqata e bankave propozon një alternativë që ndërtuesve te kërkesa për leje të ushtohet edhe një kriter. Zotrimi i një depozite të caktuar parash dhe burimi që në fazën e aplikimit. Kjo sipas shoqatës duhet jetë një mas me karakter disa vjeçar, derisa ky proces të rregullohet plotësisht dhe të minimizohet në maksimum rreziku i përdorimit të burimeve financiare jo të lishme. Por jo të gjithë e përqafojnë si zgjidhje, pasi shumë ekspert sugjerojnë se do të rëndonte ndërtuesit e ndershëm, duke i drejtuar ata drejt tregut informal për t'u financuar. Nisur nga debatet, qeveria ka vendosur të ndryshojë ligjin për strehimin social, duke bërë një sër korrigjimesh. Tashmë nuk do të ketë më 3% të sipërfaqes funksionale të ndërtimit mbi 2000 metra katror, por 3% të sipërfaqes shtesë të ndërtimit mbi 2000 metra katror. Ky formulim përjashton një sipërfaqe mbi 150 metra katror, që aktualisht me ligj, ndërtuesit janë të detyruar të kalojnë në fond. Normat e fitimit për kompanitë e ndërtimeve rezidenciale luaten nga 20 deri në 60% në varësi të ciklit të shitjeve të apartamenteve. Po ashtu edhe lehtësia për t'u pastruar parat e bëjnë sektorin më të favorshëm për të lullëzuar. Por në këto kushte ku ndodhet vendi dhe me këto mundësi, si minimizohet fenomeni? Për transaksionet të cilat janë mbi 150.000 euro, aty ku risku dhe incentivat dhe marrja e risku për të kryer evazion dhe pastrim parash mund të jetë pak më e madhe, ne kemi sugjeruar që të jetë për një periudhë të caktuar, duke filluar që tani ndoshta edhe 5 vite në vijim, të jenë transakcione të certifikuar nga ndërmjetësit e pasurisë e paluajshme. Duke qenë se ndërmjetësit e pasurisë e paluajshme sot janë ata që janë të monitoruar nga institucione shtetërore dhe ne mund të certifikojmë lehtësisht një transakcion nëse një transakcion ka logjikë ekonomike apo shitet i nënvlerësuar apo shitet i mbivlerësuar. Së pari duhet të bëjnë detyrën organet e parandalimit pastrimit parave, të cilët duhet të pajisen me më shumë burime se sa kanë aktualisht, për arsye se nuk është se. Së dyti, duhet të bëjnë detyrën administratat tatimore e cila në një bërje normale të detyrës saj arrin të identifikojë këtu aq më tepër që tashmë me futjen e fiskalizimit në lojë arrin të marrin vesh flukset e qarkullimit të faturimeve të parave dhe të kuptojnë tendenca të ndryshme siç thuhet që përdorin dhe sistemet e rrisqeve. Nëse kriza e parashikuar së afërmi, që sipas disa ekspertëve do ta transformonte sektorin, duhet jetë vullneti i politikës që të ndryshojë modelin ekonomik dhe të rrisë kontrollin e burimit parave. Mjafton të kryhet një analizë e imëndësishme e organeve ligjzbatuese se si kryen transaksionet mes blerësve fiktiv, shpeshherë dhe ndërtuesve.
mes investitorëve fiktiv dhe investitorëve të vërtet. Në këtë dokumentar, ne zbuluam disa skema konkrete dhe të dhëna që nxjerrin në pa evazionin fiskal galopant që fshihet me raportet kontraktuale të kleringut dhe veprimtarisë ndërtimore në tërësi. Raportet nxjerrin në pa aktivitetin masiv të pastrimit të parave. Një aktivitet që përkthehet nesër në potencial dhe fuqi ndikimi në duart e krimit të organizuar. Pa lënë minjan rrezikun e një kolapsi ekonomik nga një veprimtari masive që nuk justifikohet me të ardhurat dhe qarkullimin e parasë së pastër.